Zëvendës ndihmon sekretari amerikan Matthew Palmer nis takimet në Tiranë mbi 100 minuta në zyrën e Ramës. Kryeministri deklaron gjetëm dakordsi të plotë. Nesër takime me Metën, Bashën e Kryemadhin. Basha mbledh forumet para protestës së 13 prillit, flet për sondazhet. Pas djegjes së mandateve, opozita shumicë absolute. Berisha thot, kur PD të fitojë zgjedhjet, kundërshtarët do t'i kërkojnë ndjes Bashës. Zgjatimi bulevardit të ri, banorët kundërshtojnë prishjen e 38 banesave, gur drejt forcave të policisë. Autoritetet thonë shtëpitë janë skualifikuar nga legalizimi. Rezultoi ish sigurim se Bujar Sheshi kërkon shfuqizim të vendimit. Autoriteti i dosjeve deklaron ka dokumente. Sheshi me pseudonimin Venusi përfundon procesin në gjykatën administrative, vendimi në 12 prill. Rumania hap për çështjet e komunizmit e tonë për krime kundër njerëzimit ish presidentin Iliescu. Hetimet do të përfshin të shtonat që shënuan qindra të vdekur në 1989. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer nisi sot vizitën zyrtare në Tiranë. I dërguari amerikan bisedoi për më shumë se 100 minuta me kryeministrin Edi Rama, ndërsa nesër do takojë edhe presidentin Meta, kreun e opozitës Basha, si dhe kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. 100 minuta takim janë përmbledhur vetëm në një mesazh të shkurtër në Twitter, ku Rama ka vlerësuar se marrëdhëniet e shkëlqyera bilaterale, integrimi evropian i Shqipërisë, dialogu Kosovë-Serbi dhe situata politike në vend në një bashkëbisedim të frytshëm që na gjeti në dakordsi të plotë me zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit Matthew Palmer, është shënimi që ka lënë në Twitter kryeministri Edi Rama. Bashkimi Evropian kërkon nga mazhoranca dhe opozita që të gjejnë urën e dialogut për të zgjidhur krizën politike. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë apeloi politikën shqiptare se tashmë është koha për kompromis, pasi ka mbetur pa kohë para zgjedhjeve lokale dhe vendimit të Unionit për hapjen e negociatave. Sipas Sorekës, pavarësisht qëndrimeve të kundërta, palët mund të gjejnë piktakime në përpjekjet për kompromis. Bashkimi Evropian kërkon kompromis mes mazhorancës dhe opozitës për zgjidhjen e krizës politike, ndërkohë që po afron data vendimmarrjes së Unionit në lidhje me negociatat e anëtarësimit me Shqipërinë. Kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, u shpreh optimist se pika e përbashkët e takimit mes palëve politike ekziston. Tani është koha për kompromis. Me kompromis kuptoj që qeveria dhe opozita duhet të gjejnë pikën e takimit mes urës së dialogut. Ura ekziston, thjesht duhet ta gjejnë. Ambasadori BE-s tregoi se gjatë takimit me mazhorancën, shefi ONM-s ka kërkuar që qeveria të ndërmarrë disa vendime në lidhje me procesin zgjedhor, siç është masa kundër shitblerjes së votës. Reforma elektorale mund të bëhet me ndryshime ligjore, por ka disa çështje që qeveria mund të marrë masa edhe pa opozitën, siç është shitblerja e votës. Edhe kjo është një çështje që e ka kërkuar vetë opozita. Deklarata e shefit i zyrës së BE-s në Tiranë i dha pas takimit që zhvilloi në zyrat e LDKP-s për nisjen e një sistemi të ri pilot elektronik për deklarimin e të ardhurave për rreth 3000 nënpunës civil. Kjo nisje me mbështetur nga BE-u, SAE dhe Këshilli i Evropës vjen në kuadër të luftës kundër korrupsionit si një nga kërkesat për procesin e integrimit të Shqipërisë. Ndërkohë, presidenti Meta ka theksuar sërish rëndësinë e një kthese të situatës politike në vend për të dalë nga kjo situatë. Gjatë takimit me sekretarin e përgjithshëm të OSBE-s, Meta deklaroi se zgjidhja duhet gjetur sa më parë. Edhe sekretari i përgjithshëm i OSBE-s theksoi se është i gatshëm të ndihmojë për daljen nga kjo situatë. Në kushtet kur vendi pret një përgjigje për hapjen ose jo të negociatave dhe kur do të marrin presidencën e radhës të OSBE-s, presidenti i Republikës Ilir Meta ka shprehur pakënaqësi me gjendjen aktuale politike, duke nënvizuar se shpreson që të ketë një kthes 180 gradë sa më parë. Nga byroja e Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, ku ishte i ftuar nderi, kreu i shtetit nënvizoi se situata duhet të ndryshojë sa më parë për hir të rolit që Shqipëria duhet të luajë në rajone më gjerë. Do të kisha dashur një gjendje me optimiste politike të vendit tonë, të paraprirë nga një dialog politik i mirë strukturuar dhe konsensus i përparuar mbi 5 fushat kryesorë të reformave. Se fshet dot faktin që nuk jam i kënaqur me situatën aktuale, për të cilën shpresoj të marrë një kthes 180 gradësh të arsyeshme sa më shpejt jetë e mundur dhe më mirë herët se sa më vonë, duke pasur parasysh gjithashtu rolin shumë të rëndësishëm që Shqipëria duhet të luajë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, si një faktor vendimtar për të forcuar stabilitetin dhe sigurinë rajonale. Më herët në Twitter, shefi i OSBE-s Thomas Greminger postoi një status ku shkruante rreth takimit me presidentin shqiptar. Me presidentin Meta diskutuan për situatën aktuale në Shqipëri dhe se si OSBE-ja mund të ndihmojë.
Gjithashtu diskutuam edhe për presidencën e radhës së OSB-s nga Shqipëria në mënyrë që të jetë e suksesshme. Aktualisht Shqipëria ndodhet në një krizë politike ku opozita ka dorëzuar mandate dhe i është drejtuar shesheve duke thënë se zgjedhje me Ramën nuk mund të ketë, por nga ana tjetër ndërkombëtarët përsërisin thirrjen për dialog dhe për gjetjen e rrugëve për të korrigjuar kodin zgjedhor. Le t'i kthehemi edhe një herë vizitës së zëvendës ndihmësekretarit amerikan Matthew Palmer dhe takimit që ka zhvilluar në Tiranë me kryeministrin Edi Rama. Ndjekim Fiorella Belishin. Por rreth 100 minuta ka zero takimi i zëvendës së ndihmësekretarit amerikan të shtetit zoti Matthew Palmer me kryeministrin Edi Rama në sëlinë e qeverisë. Pjesë e diskutimeve të këtij takimi ka qenë kriza politike si dhe marrëdhënia mes dy vendeve. Pas takimit, kryeministri Edi Rama në një postim në Twitter shprehet se marrëdhëniet e shkëlqyera bilaterale, integrimi europian i Shqipërisë, dialogu Kosovë-Serbi dhe situata politike në vend ishin pjesë e një bashkëbisedimi të frytshëm që i gjeti në dakordsi të plotë me zëvendës ndihmësekretarin e shtetit Matthew Palmer. Mbi situatën në Shqipëri, Palmer pritet që të flasë në takimin që do të zhvillojë me gazetarët mëngjesin e së martës. Ndërkaq bisedat me krerët e opozitës do të zhvillohen pas mesditës. Rreth orës 14 është parashikuar takimi me kryetarin demokrat Lulzim Basha. Një orë më pas në Tryezë do të ulet Monika Kryemadhi e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Vizita do të mbyllet në presidencë, ku zyrtari i lartë amerikan do të takohet me kreun e shtetit Ilir Meta. Pas kësaj, turi i takimit do të vazhdojë në vendet e Ballkanit. Largimi i diplomatëve të karrierës dhe vendosja në detyre studentëve ekselent shihet me shqetësim nga Këshilli i Ambasadorëve. Në një deklaratë për mediat i kujtohet ministrit Genti Cakaj se edhe këta studentë duhet të nisin fillimisht karrierën, pasi vetëm arsimi nuk është i mjaftueshëm. Madje veprime të tilla konsiderohen shkelje ligji. Këshilli i Ambasadorëve ka kërkuar nga ministri i jashtëm Genti Cakaj që të respektojë ligjin për sa i përket rekrutimeve në diplomaci. Duke komentuar thirrjen për punësimin e studentëve ekselent, Këshilli i Ambasadorëve shprehet se shërbimi diplomatik ka nevojë të konsolidohet me diplomat karriere, që i promovon dhe i mbron ligji, dhe jo me prurje nga jashtë pa respektuar ligjin. Përjashtim nuk mund dhe nuk duhet të përbëjnë as edhe studentët ekselent. Një student i shkëlqyer, apo siç e konsideron Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme ekselent, është thjesht një student që ka mbaruar studimet dhe që duhet të motivohet të aplikojë për të filluar karrierën e tij sektoriale apo akademike. Madje në deklaratë thuhet se vetëm eksperjenca, vlerësimet në punë dhe karriera në shërbimin e jashtëm janë kriteret themelore që duhen marrë në konsiderat. Në asnjë mënyrë, rastet përjashtimore dhe të veçanta që ligji parashikon në pikën 3 të nenit 31, Ministri i Punëve të Jashtme mund të emërojë në misione diplomatike edhe postat konsullore në raste të veçanta, ekspert jashtë shërbimit të jashtëm, të cilët zotërojnë njohuri dhe ekspertizë sipas specifikave të pozicionit të emërimit, nuk mund e nuk duhet të kthehen në përgjithësim. Ndaj në deklaratë thuhet se aplikimi i këtij parimi do të dëmtonte mëtej shërbimin e jashtëm shqiptar dhe do të demotivonte të gjithë trupën diplomatike. Madje ambasadorët shprehen se kriteret subjektive mbi aftësinë individuale apo vlerësimet estetike janë minimalisht abuzime detyre nga i gjithë zinxhiri rekrutues dhe maksimalisht mungesë respekti për trupën aktuale diplomatike. Lulzim Basha është faqur optimist për anëtarëve të kryesisë dhe Këshillit Kombëtar, duke theksuar se pas djegjes së mandateve opozita është shumicë absolute. Për këtë bindje, kryetari demokrati është referuar sondazheve, ndërsa kërkoi nga strukturat angazhim maksimal që protesta e 13 prillit të jetë më masivja. Në mbështetje të Bashës ishte edhe Berisha, i cili ndër të tjera u shpreh se ditën kur Partia Demokratike do të fitojë zgjedhjet, kundërshtarët do t'i kërkojnë ndjesë. Organizimi i protestës së 13 prillit ka vënë në lëvizje strukturat e Partisë Demokratike. Lulzim Basha thirri në një takim kryesinë e më pas edhe Këshillin Kombëtar bashkë me ish deputetët, ku ju ka kërkuar angazhim për të bindur qytetarët që të bashkohen në shesh para kryeministrisë. Burime të besueshme i than televizionit Ora se ish kryeministri Sali Berisha ka folur në mbledhje, ndërsa ka theksuar se opozita sot është shumicë. Përtej kësaj, ai ka pas një këshill për zëvendësuesin e tij. Është normale që partia të dalë edhe mbi liderin. Lider bëhesh ditën që çon partinë në fitore dhe fiton zgjedhjet. Deri kur të shkosh në atë moment, shpesh të duhet t'i futesh detit në këmbë. Atëherë kur do të fitosh zgjedhjet, të gjithë do të kërkojnë ndjesë. Referuar sondazheve, Basha është paraqitur optimist para kryesisë dhe Këshillit Kombëtar, duke theksuar se pas djegjes së mandateve dhe daljes në rrugë, opozita është shumicë. Ai ka kërkuar angazhim maksimal të strukturave që sipas tij besueshmërinë ta përkthejnë në vota.
PD ka një rritje të menjëhershme dhe mes të pavendosurve. Jemi shumicë absolute në çdo sondazh të pavarur vendas dhe të huaj. Duhet ta përkthejmë sa më shpejt në votë këtë mbështetje të shqiptarëve. Për këtë arsye, pjesëmarrja e lartë në protest ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Basha u ka kërkuar strukturave që të angazhohen dhe të intensifikojnë takimet me qytetarët. Ndërkaq Partia Socialiste bëhet forca e parë politike që dorëzon kërkesën për të regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet lokale. Deri tani numri i partive jo parlamentare të regjistruara ka shkuar në 16, ndërsa afati i fundit për dorëzimin e kërkesës për të marrë pjesë në zgjedhjet lokale është data 21 prill. Lëvizja vetëvendosje do të jetë tashmë zyrtarisht edhe në Shqipëri, por e regjistruar si organizatë jo fitimprurse. Radio Televizioni Ora kontaktoi me drejtues të kësaj force politike, të cilët janë shprehur se OJF-ja natyrisht do të orientohet në vlerat sociale dhe kombëtare që përfaqëson vetëvendosja. Gjithsesi, të pyetur nëse ky është hapi i parafundit drejt formimit të degës partijake në Shqipëri, funksionarët e vetëvendosjes as nuk konfirmojnë, as nuk e pohojnë diçka të tillë. Lëvizja vetëvendosje duket se ka hedhur një tjetër hap drejt prezencës së saj në Shqipëri, ndërsa përfaqësues të kësaj force politike kanë bërë tashmë një kërkesë për hapjen e një organizate jo fitimprurse me të njëjtin emër. Elvis Hoxha në një postim në rrjetin social Facebook lajmëroi se kryetari i bordit përmes një vendimi unanim është përcaktuar Enis Sulstarova për të vijuar me antarët Liburna Liu, Hysamedin Feraj, Elvis Hoxha, Dejona Mihali, Sami Kurteshi, Arbër Zajmi dhe Garda Demiraj. Ndërkaq drejtor ekzekutiv do të jetë Bojken Abazi. Mundësia e përfshirjes së lëvizjes vetëvendosje në skenën politike shqiptare është lakuar shpeshherë si mundësi edhe nga lidershipi i kësaj force politike. Këta të fundit nuk e kanë mohuar mundësinë e gjetjes së terrenit, duke arsyetuar këtë alternativë me rënien e besimit tek partitë tradicionale. Ndërkaq kërkesa për të regjistruar si OJF përbën hapin e parë ligjor drejt një nisme të tillë. Të pyetur nga RTV Ora nëse përmes kësaj rruge po shkohet drejt formimit të strukturave partijake në Shqipëri, zyrtarë të lartë të VV-s janë shprehur se deri në këto momente do të operohet vetëm me OJF-n, e cila natyrisht do të shtrihet drejt kauzave të njohura sociale dhe kombëtare që përfaqëson kjo forcë politike. Gjithsesi, ambicia për të hapur deg në Tiranë dhe në qytetet e tjera nuk është mohuar. Vijon përplasja në distancë mes kryeministrit Rama dhe rektorit të Universitetit të Tiranës Mynir Koni. Kreu i qeverisë u shpreh edhe një herë kritik pikërisht për mënyrën e funksionimit të universiteteve, ndërsa i konsideroi shalqinj doktorët e shkencave. Rama paralajmëroi ndërhyrjen e qeverisë në autonominë universitare në rast se nuk do zgjidhen problemet që janë kompetencë institucionale e tyre. Degenerojnë akuzat dhe ironia që kreu i qeverisë Edi Rama po bën kohët e fundit me ata pedagogë që zotërojnë titullin akademik doktor i shkencave. Në një takim me studentët ekselent, kreu i qeverisë ka cilësuar një pjesë të atyre që kanë titullin e doktorit të shkencave si shalqinj. Po kështu Rama nuk kurseu edhe një herë nga akuzat rektorit e Universitetit të Tiranës që nuk ndërhyj në rishikimin e titujve akademik të atyre që i quajti sharlatan. Ka shumë nga ata që janë brenda që juve ju shfaqen si profesor, si doktor, në fakt janë thjesht sharlatan. Dhe titujt i kanë komplet pas një lloj vlere dhe pas një lloj baze. U bën doktorët e shkencave sikur janë shalqi. Për kontrollin e performancës së pedagogëve, Rama ftoi studentët që ta bëjnë një gjë të tillë. Studentët duhet të kenë drejt që të vlerësojnë performancën e çdo pedagogu një herë vit. Dhe gjithë studentët japin opinione dhe janë opinione të cilat i shërbejnë departamentit, i shërbejnë dekanatit, i shërbejnë rektoratit për të kuptuar se çfarë mendojnë studentët për mësimdhënien e çdo kujt dhe i shërbejnë çdo pedagogu për të kuptuar çfarë mendojnë për mua. Rama u ndal edhe te tregtia e librave në auditore, ku edhe në këtë rast akuzoi universitetin se nuk ka bërë asgjë për ta parandaluar. Ajo tregtia e librave. Më mblej mua librin tim, çfarë quhet, broshurën time, që të marrësh notën. Asnjë s'po. Sa i përket programit kombëtar të praktikave të punës, kreu i qeverisë u shpreh se vëmendja do të jetë kryesisht tek ata që kanë përfunduar studimet me nota të larta për të fituar eksperiencë. Nisma për shembjen e 38 banesave në bulevardin e ri ka përfunduar me gur dhe përplasje mes policisë dhe banorëve. Pas më shumë se 2 orë përballje, operacioni është ndërprerë. Fadroma dhe forcat e policisë kanë nisur herët në mëngjes aksionin për shembjen e 38 banesave.
për t'i hapur rrugë vazhdimit të bulevardit të ri në Tiranë. Prezenca e tyre ka vënë në alarm banorët, të cilët i bllokuan rrugën. Me lopata dhe gur ndërduar, banorët u shprehën të vendosur për të mbrojtur shtëpitë e tyre. Disa gra të zonës u vendosën pranë pradromës, por u larguan prej aty nga forcat e policisë. Për të mos lejuar ndërhyrjen e forcave të rendit, të rinjt u vendosën mbi terracat e shtëpive, duke qelluar me gur drejt efektivëve. Të tjera sende të forta u hodhën dhe prej protestuesve. Si pasojë e goditjeve janë thyer dhe mburojat që efektivët përdorën për të shmangur sendet e forta që hidheshin drejt tyre. Banorët kërkuan shpronësimin e objekteve para nisjes së punimeve të bulevardit të ri. Duhem shtëpiat vlerësohen një për një, ose do i mbrojmë me gjak. Kërkojmë shpronësim, kërkojmë shtëpinë tonë, bre pas zotin, shtëpinë tonë, kërkojmë dirësën tonë, kërkojmë gjë tjetër. Na japin parë, ato na qysh nesër shojmë shtëpinë dalim. Jo më thon del pi shtëpi. Protestës ju bashkuan edhe protestuesit e UNAZ-ës, të cilët u bllokuan fillimisht prej policisë. Pas mbi 2 orë rezistencë, efektivët dhe IKMT u tërhoqën, ndërsa banorët shprehen shqetësimin se do të rikthehen. Për zgjidhjen e situatës, bashkia u ka lënë familjeve mundësinë e banesave sociale, ndërsa mësohet se objektet e parashikuara për të shembur janë skualifikuar nga procesi i legalizimit e përpasojnë nuk mund të përfitojnë shpronësim. Një ngjarje tragjike është shënuar në fshatin Breg të Pukës në orët e para të mëngjesit të sotëm, ku përpasoi një zjarre në një banesë, një çift bashkëshortësh kanë humbur jetën, ndërsa 4 fëmijët dhe gjyshët e tyre fatmirësisht shpëtuan, por të lënduar. Dyshimet janë se shkak për zjarrin u bë një shkëndijë elektrike, megjithatë pritet ekspertiza paraprake. Ka përfunduar në gjykatën administrative debati mes antarit të KLP-s Bujar Sheshi dhe autoritetit të dosjeve. Sheshi ka kërkuar shfuqizimin e vendimit që e ka cilësuar atë ish sigurims. Vendimi pritet të jepet në datën 12 prill, por ndërkaq autoriteti i dosjeve shpreh se ka dokumente dhe prova që Sheshi ka pasur pseudonimin Venusi. Gjykata administrative do të shprehet në 12 prill për kërkesën e antarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë Bujar Sheshi, i cili ka paditur në gjykatën administrative autoritetin e dosjeve, duke i kërkuar të shfuqizojë vendimin ku ai konsideroi si pjesë e ish-sigurimit të shtetit. Padia e Sheshit është regjistruar në gjykatën e shkallës së parë administrative në datën 8 mars, ndërsa antari i KLP-s ka mohuar të ketë patur lidhje me sigurimin e shtetit. Prokurori pretendon se akti në fjalë ka cënuar të drejtat dhe interesat e tij, ndërsa e konsideron konstatimin e autoritetit për informimin mbi dosjet e ish-sigurimit të shtetit si të pavërtet. Padia e Sheshit është pranuar dhe ka kaluar në gjykim në datën 28 mars dhe po shqyrtohet nga gjyqtari Emiliano Rulli. Në seancën e zhvilluar këtë të hënë, palët kanë paraqitur argumentat e tyre. Pika e parë që kundërshtohet nga antari i KLP-s është se ai DSSH nuk mund të interpretonte faktin se personi që kanë gjetur në kartelën e sigurimit të shtetit, Bujar Rasim Shesha, është i njëjtë me prokurorin Bujar Ramiz Sheshi. Nuk i lejohet ky veprim sipas ligjit, për shkak se janë autoritet informues dhe jo interpretues. Po ashtu konkluzioni i dytë se qenia e prokuror Bujar Ramiz Sheshit si hetues është i pabazuar, pasi hetuesia ka qenë organ i veçantë nga sigurimi i shtetit. Por përfaqësuesi i autoritetit të dosjeve i ka qëndruar vendimit të marrë më herët duke kërkuar lënien e tij në fuqi. Autoriteti i dosjeve shprehet se Sheshi ka patur pseudonimin Venusi. Në dosje prokurori ka mbiemrin Shesha, por autoriteti shprehet se më parë familja e tij ka pasur këtë mbiemër, të plotësuar dhe prej tij në formular. Edhe sa i përket emrit të atit ku rezulton nga Ramiz në Rasim, autoriteti thekson se është mbështetur në dokumentet e gjendjes civile. Në gjykat veç materialeve është paraqitur dhe një dokumentar i BBC-s, ku një naftëtar rrëfen se si u përndojsh në diktaturë dhe se si Bujar Sheshi kërkoi dënimin e tij. Megjithatë, vetëm në 12 prill do të jepet vendimi mbi këtë çështje. 4 persona janë arrestuar në Tiranë pranë shkollës Partizani si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që kryente trafik droge nga Shqipëria drejt Gjermanisë. Leonard Duka dyshohet se është koka e grupit dhe së bashku me të është kapur edhe Elvis Gaçaj, objektivi një atentati tek Lulishte 1 maj, ku mbetët të vrarë 2 persona dhe u plagos Gaçaj. 2 të arrestuarit e tjerë janë Oltian Loga dhe Dritan Gagaj. Policia ushtroi kontrolle në banesën me qira ku këta shtetas jetonin, pasi zotronte informacione se ata mbanin në banesë sende të kundralishme. Gjatë kontrollit të ushtruar, ata janë munduar të largojnë këto sende të kundralishme, duke hedhur një pjesë të tyre nga balkoni i banesës.
Policia sekuestroi gjithashtu në cilësinë e provës materiale një mjet të blinduar, një armë zjarri pistolet me krerë, me fishek dhe 46 fishek luftarak, si dhe doza me lëndë narkotike, kanabis. Prokuroria për krime të rënda kërkoi shpalljen fajtor dhe dënimin në total me 18 vite burg për Kelmend Balilin, i njohur si Eskobari i Ballkanit. Për rreth 60 minuta, prokurori Nakuçi paraqiti provat për të akuzuarin si përgjime telefonike që e lidhin atë me trafikun e drogës. Nga pretenca dhe akuza, Balili përfiton aktualisht uljen e 1/3 të dënimit. Kelmend Balili rrezikon të vuajë 12 vite burg pas pretencës së prokurisë në gjykatën e krimeve të rënda për 47 vjeçarin e vedorzuar në janar. Në konkluzionet e akuzës kërkuan 18 vite burg, po sipas prokurisë, të pandehurit i ulen 6 vjet, si pasojë e gjykimit të shkurtuar. Prokurori Enet Nakuçi lexoi pretencën pas 3 seanca shtyrje të këtij procesi, si pasojë e mungesës së avokatëve, të cilët u gjobitën me 10.000 lekë. Për rreth një orë përfaqësuesi i akuzës paraqiti detajet të hetimit për 4 akuzat që rëndojnë mbi Balilin, ndërsa vetë ai i pranishëm në seancë nuk pranoi të komentonte. Prokurori Nakuçi tha se Balili është në akuzë vetëm për rastin e trafikut të rreth 700 kg kanabis sativa, ndërsa si prova u paraqitën një sër përgjimesh. Kështu krimet e rënda kërkuan shpalljen fajtor të tij për trafik lëndësh narkotike dhe dënimin me 10 vite burg, deklarimin fajtor për pastrim të parave dhe dënimin me 5 vite burg, deklarimin fajtor për grup të strukturuar kriminal dhe dënimin me 5 vite burg, si dhe deklarimin fajtor për fshehje të pasurisë dhe dënimin me 6 muaj burg. Ndërkohë avokatët kundërshtuan pretendimet e akuzës me argumentin se nuk kishte asnjë provë të bazuar që e lidhin Balilin direkt me trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike apo më keq për pastrimin e produkteve të veprës penale. Seanca ku do të lexohen konkluzionet e mbrojtjes u caktua më 23 prill, ndërsa pak ditë më parë prokuroria kërkoi edhe konfiskimin e një sër pasurive të tij dhe familjarëve në Sarandë. Ndërsa procesi gjyqësor ndaj Emiliano Shullazit dhe 4 të pandehurve të tjerë është shtyrë sërish për të 6-ën herë në gjykatën e apelit për krime të rënda. Shkak është bërë mungesa e avokatit të Shullazit, Vladimir Meçe, i cili kishte njoftuar se nuk mund të merrte pjesë në seancë për arsye shëndetësore. Tokat e zeza caktuan 23 prillin si datën e seancës së radhës. Rruga Tiranë-Elbasan, e cila ka nisur të ndërtohet që për një dekade, duket se nuk do të përfundojë asnjëherë. Pavarësisht se ministria Belinda Balluku premtoi se të gjitha punimet po mbyllen deri në 17 maj, kanë mjaftuar vetëm pak rreshje shiu dhe në këtë akt janë regjistruar përsëri rrëshqitje të dherave. Kjo e bën të pasigurt apatin e dhënë nga Ministria e Infrastrukturës për përfundimin e punimeve. Për mbrëm darkë kemi bërë provat e para, ndërkohë që sot është e hapur për gjithë kalimin e automjeteve. Pas 8 vjetësh era e parë që njerëzit ikin pa trafik në Elbasan për ditën e verës. Tashmë janë përfunduar 95.3% e gjitha punimeve. Pjesa e mbetur, siç folëm edhe me kompaninë, do dorëzohet sipas afatit vendosur në 17 maj, që është pjesa e segmentit fundit nga 12.8 kilometra që sot po hapen. Por duket se kjo deklarate e Ministres së Infrastrukturës dhe Energjetikës Belinda Balluku është vetëm një premtim i radhës. Kanë mjaftuar pak rreshje shiu dhe përgjatë rrugës Tiranë-Elbasan janë rikthyer rrëshqitjet e dherave. Nga planet shihet se në zonën e Ibës, ku pak kohë më parë pati rrëshqitje dherash, zona mbetet ende e paqëndrueshme, pavarësisht studimeve dhe masave të marra. Tiranë-Elbasan ka nisur që të ndërtohet rreth 8 vite më parë dhe për të është shpenzuar 2 fishi fondeve të vëna në dispozicion. Punimet për këtë rrugë nisën në vitin 2011 dhe u tenderua me $300 milion, por aktualisht ka arritur në $425 milion dhe akoma nuk ka përfunduar. Rruga Tiranë-Elbasan është një nga projektet më të rëndësishme infrastrukturore në Shqipëri, por ajo është transformuar në një barë të rëndë për buxhetin e shtetit. Viti 2018 ka shënuar rritje të numrit të ankesave në lidhje me zhvillimin e tenderave publik. Komisioni i prokurimeve publike raporton se ankesat më të mëdha lidhen me vendimet e autoriteteve kontraktore në fazën e vlerësimit të ofertave. Për sa i përket sektorëve, shqetësues mbetet shërbimi privat i sigurisë fizike. Eksperti Zef Preçi shprehet se abuzimet me tenderat lidhen drejt për drejt me mbështetjen politike.
Mungesa e konkurrencës në tendera është kthyer në një problem të ndjeshëm në Shqipëri. Në raportin vjetor të vitit të kaluar, Komisioni i Prokurimeve Publike thekson se ka pasur një rritje të ankesave nga operatorët. 79% e tyre lidhen me vendimet e autoriteteve kontraktore në fazën e vlerësimit të ofertave dhe rreth 20% janë paraqitur për kundërshtimin e kritereve të vendosura nga autoritetet kontraktore. Nga sektorët, numrin më të madh të ankesave zën ato në lidhje me procedurat e prokurimit për ofrimin e shërbimit privat të sigurisë fizike dhe shoqërim të vlerave monetare. Eksperti Zef Preqi argumenton se deformimi i tregut në Shqipëri ka ardhur i ndikuar nga mbështetja politike. Politike në një konflikt të hapur interesi, dobësitë e institucioneve mbikëqyrëse, Agjencia e Prokurimit Publik dhe agjencitë e tjera, mungesa transparencës në procesin e vendimmarrjes ka bërë që të ulet efektiviteti i përdorimit të fondeve publike, të shtohen mundësitë dhe dyshimet për përfitime korruptive, përjadoj ndikimi i këtij procesi të shtrihet deri tek vota e qytetarëve. Domethënë, për drejtuesin e Qendrës për Kërkime Ekonomike, zgjidhje për abuzimet me paratë e taksapaguesve mbetet vetëm përfundimi i reformës në drejtësi. Vënia në punë e mekanizmave të drejtësisë rishikuar të reformuar, siç është SPAK-u, Broja e Hetimit e tjerë, do të krijojë mundësi për të filtruar kontrata të tilla dhe për të vënë përpara përgjegjësisë cilin do nga drejtuesit politik të Në total, pranë Komisionit të Prokurimeve Publike gjatë 2018-s, janë paraqitur 1158 ankesa të cilat kundërshtojnë procedurat e zhvillimit të tenderave. Një epokë e rebashkëpunimi ekonomik ka nisur mes Turqisë dhe Rusisë. Dy vendet janë zotuar të rrisin vëllimin tregtar në $100 miliard në vit. Ndërkohë, projektet kryesore të bashkëpunimit janë në fushën e energjetikës. Një erë po frynë në marrëdhëniet midis Turqisë dhe Rusisë. Gjatë takimit të